Besoni që po themi mos afrimi i shteteve arabe me Iranin në këtë luftë, Irani do ketë një lloj qasje tjetër pas kësaj lufte ndaj tyre? Po, Irani ka duruar që nga viti 1979, kur u bë revolucioni islamik, që të abuzohet, të vendoset nën sanksione, të sulmohet, të ketë grupe terroriste sponsorizohen kundër tij etj etj. Dhe me këtë luftën e Ramazanit apo luftën 40 ditore kur Izraeli dhe amerikanët vranë liderin e tyre suprem, këtej e tutje iranianët nuk do sillen më si pula, sikur kanë sjellur më herët, por do të sillen ashtu sikur kuptojnë amerikanët, izraelitët dhe arabët me forcë. Dhe me sa kuptoj unë dhe ajo që duket nga sjellja e ushtrisë iraniane, e qeverisë iraniane, Irani nuk do t'i trajtojë më vendet arabe sikur i trajtonte më herët, që i toleronte, që toleronte ndërtimin e bazave amerikane dhe izraelite në territorin e tyre, që toleronte persekutimin palestinezëve dhe luftëtarëve të tjerë që luftojnë për çlirimin e Palestinës. Duket që tanimë kemi një Iran të ri, i cili udhëhiqet nga një lider i ri, nga një udhëheqës i ri, që është Mustafa Mojtaba Khamenei, i cili ë ë është gjak i ri, është produkti i gardës revolucionare, është një person të cilit i kanë vrarë babën, i kanë vrarë nënën, i kanë vrarë vajzën, i kanë vrarë gruan dhe është një person që kërkon luftë dhe hakmarrje. Dhe unë mendoj që ne po shohim shfaqjen e një Irani të ri, Irani ambicioz dhe uh, një Iran që nuk do lejojë që të nëpërkëmbet më sikur u, u ka nëpërkëmbur në të kaluarën. Sa mendoni se do ja dalë Irani me këtë qasje të re dhe ku do kërkojë mbështetje? Uh, Irani nuk ka nevojë për mbështetje. Meqë Irani është shtet perandori, ne të gjithë e dimë që Iranin nuk e mbështet asnjë fuqi. Irani ka simpatinë dhe bën tregti me me Kinën, me Rusinë, me Korenë e Veriut, me vendet e Azisë etj etj. Por Irani do mbështetet në në forcat e veta. Domethënë Irani ka që në vitin 1979 kur u bë revolucioni islamik, Më pas amerikanët nxitën Saddam Husseinin që nisi luftën Iran-Irak për 8 vite. Ata që atëherë u kanë refuzuar si nga Bashkimi Sovjetik, si nga Perëndimi që të mbështeteshin. Përveç asaj të famshmes Iran Contra Affair, Por në përgjithësi iranianët janë mësuar që të luftojnë me forcat e tyre dhe në këto 47 vite Republikë Islamike, iranianët kanë bërë mrekulli ushtarake, kanë ndërtuar një nga ushtritë më të avancuara të globit, janë fuqia numër një me raketa balistike sot në botë, ndoshta edhe me dron. Dhe sikur e pamë kur nisi lufta në Ukrainë dhe Rusia nuk po e përballonte dot luftën me dron, do të ishin iranianët ata që do ndihmonin një nga superfuqitë nukleare të botës, që është Rusia. Olsi, a besoni që pas kësaj lufte dhe ku Irani tashmë duket se nuk është mposhtur, edhe Izraeli do e ketë më të vështirë që t'i shpallë luftë Turqisë apo mendoni që një luftë Turqi-Izrael do ezaurohet se s'bën? Nuk besoj që do kemi një luftë Turqi-Izrael, hë për hë, ngaqë planet e Netanyahut për të rrëzuar regjimin në Iran, për të instaluar një regjim kuisling dështuan. Irani jo vetëm që triumfoi kundër Izraelit në luftën 40 ditore, por ka triumfuar mbi padronin e Izraelit, që është SHBA-ja. Dhe për sa kohë që amerikanët nuk arrijnë në ndonjë marrëveshje me Iranin, ose nuk e shkatërrojnë Iranin me bombë nukleare, ose nuk ndryshojnë regjimin në Iran, Unë besoj që Izraeli do ketë probleme shumë të mëdha, nga që Irani është aty, Irani nuk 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 fshihet dot nga harta dhe unë besoj që Irani në këto momente është edhe më këmbëngulës dhe i vendosur se sa më herët për të luftuar Izraelin dhe gjenocidin e tij në Palestinë, Liban, Siri dhe gjithë Lindjen e Mesme. Mes SHBA-s dhe Iranit gjatë kësaj kohe se kemi një pauzë u bën disa javë që nuk ka nuk ka luftime, por nuk dihet nëse ka përfundim lufta apo lufta do vazhdojë përsëri. Tani në këto momente ne jemi në një gjendje lufte të ftohtë ndërmjet SHBA-s dhe Iranit. Në datën 5 maj, Trumpi që humbi durimin, njoftoi lëshimin e operacionit të projekti i lirisë, ku Trumpi do të çante me luftanije ngushticën e Hormuzit për të mundësuar transportimin e naftës, por iranianët iu kundërpërgjigjën në datën 7 maj, duke goditur tre luftanije amerikane, një prej të cilës njëra prej të cilave u dëmtua shumë rëndë, po amerikanët nuk tregojnë se çka ka ndodhur, por nga filmimet që kanë nxjerrë mediat amerikane ajo u vu në flakë nga raketat dhe dronët iranian. Përgjigjen duke bombarduar portin e Bandar Abbasit, ishullin e Keshmit dhe iranianët u kundërpërgjigjën duke goditur bazat amerikane dhe duke goditur në veçanti Emiratet e Bashkuara Arabe. Tani, kur amerikanët nisën këtë projektin e lirisë, ë Emiratet e Bashkuara Arabe dhe Kuwaiti, të cilët janë tmerruar nga sulmet iraniane, i refuzuan amerikanëve hapësirën e tyre dhe amerikanët përdorën vetëm uh, Emiratet Arabe. Domethënë gjendja shumë duket shumë e dëshpëruar në datën 8 patëm disa sulme tit për tat ku Irani rrëmbeu një cisternë emiratase në gjirin e Omanit. Herët amerikanët bombarduan një cisternë një cisternë iraniane dhe më pas në datë 13 në qoftë se nuk jam gabim, iranianët apo më saktë Garda Revolucionare Iraniane deklaroi që në rast se sulmohet edhe një cisternë e vetme iraniane, Garda Revolucionare do të sulmojë të gjitha vendet e gjirit dhe bazat amerikane, biles edhe luftanijet amerikane. Dhe çka ka ndodhur domethënë, duke filluar që nga data mm, që nga data 10 nuk po ka më shkëmbim zjarri ndërmjet iranianëve dhe amerikanëve. Kjo vjen edhe si pasojë e presionit të vendeve arabe, të cilat nuk e duan këtë luftë dhe nuk e përballin dot, nuk përballohen dot me raketat dhe me dronët iranian. Dhe ku kanë ngelur bisedimet të premten e kaluar, amerikanët po prisnin nga iranianët që t'i kthenin përgjigje për pikat e tyre për armëpushim, ku amerikanët kërkojnë nga Irani pezullimin e programit nuklear, hapjen e kanalit Hormuzit dhe sigurim për Izraelin dhe vendet arabe, ndërsa Irani u kundërpërgjigj duke thënë që ne nuk do të diskutojmë fare program nuklear, Por pika e parë që juve duhet bëni në qoftë se doni që të keni marrëveshje armëpushimi me neve, është një duhet të ndaloni masakrat izraelite dhe në Palestinë, dy të njihni të drejtën e Iranit për të kontrolluar ngushticën e Hormuzit, tre të na jepni parat që na keni bllokuar nëpër bankat e botës, Katër, të hiqni gjithë sanksionet që keni vënë kundër nesh. Në rast se juve nuk na i hiqni këto sanksione, ne atëherë do të vazhdojmë që do mbajmë nën sanksione vendet e gjirit. Por si mendon që palët po marrin kohë që të uh, rimarrin forcat për të nisur një herë luftimet apo besoni që s'do ketë luftë? Tani, si amerikanët, si iranianët janë duke u bërë gati për luftë, por me sa shihet dhe me sa kuptohet, presidenti Trump nuk do më luftë. Ë ajo që pranoi ministri i luftës Pete Hegseth në Senatin amerikan është që amerikanët në këtë luftë 40 ditore që bënë me Iranin kanë shpenzuar të paktën 30 miliard dollar. Pra, për Trumpin, lufta me Iranin është tmerrësisht e shtrenjtë dhe ai e kupton që po bën një vrimë në ujë, nga që nuk nuk po shikon ndonjë mundësi për ta mundur Iranin me luftë konvencionale. Në anën tjetër, iranianët janë përgatitur edhe sikur edhe njoftonte New York Times, në qoftë se nuk jam gabim, iranianët kanë rindërtuar apo hapur pothuajse 90% të qyteteve të tyre nëntokësore, ku ata mbajnë raketat edhe dronat. Iranianët kanë rimobilizuar sërish industrinë e tyre ushtarake, që janë duke prodhuar raketa edhe drona në masë, dhe që të dy palët po përgatiten për luftë, por me sa kuptohet është që as Trumpi, as iranianët nuk duan luftë hë për hë. I vetmi person që kërkon luftë është Benjamin Netanyahu, i cili e nxit administratën amerikane dhe Trumpin që të vazhdojë luftën, por tani më me sa duket Trumpi është penduar për atë që ka bërë dhe hë për hë duket që nuk do ketë më luftë, por do ketë vetëm luftë nervash. Olsi, çfarë solli kjo luftë mes SHBA-s dhe Iranit në botë? Kjo luftë ndërmjet SHBA-s dhe Iranit e para që nga koha e e perandorisë osmane, në botë u rishfaq një fuqi islamike e cila mund t'i rezistojë imperializmit dhe kolonializmit perëndimor. E dyta është që Irani në këto momente është kthyer në heroin e globit, ashtu sikur u kthye Egjipti në kohën e presidentit Gamal Abdel Nasser në 1956 kur egjiptianët i morën Britanisë dhe Francës kanalin e Hurme e, e Suezit e nacionalizuan dhe parat e Suezit i merr Egjipti, nuk i marrin më britanikët. Dhe Irani me me nacionalizimin e Hormuzit pak a shumë është kthyer në një hero të botës anti-imperialiste. E treta gjë është që është hera e parë që prej rënies së Bashkimit Sovjetik që amerikanët po thyhen nga një fuqi me të cilën ata po shkojnë në luftë. Dhe sikur tregonte në qoftë se s'jam gabim New York Timesi apo disa media të tjera perëndimore, në këto momente Irani është kthyer në fuqinë e katërt më të fuqishme të botës. Domethënë kemi SHBA-n, Rusinë, Kinën, është edhe Irani. Dhe për më tepër, Irani po i tregon si monarkive kukulla arabe të gjirit persik, të cilat që prej luftës dytë botërore janë bërë me Amerikën dhe më pas edhe me Izraelin kundër palestinezëve, arabëve dhe islamit, që tani më në botë është një fuqi tjetër në lindjen e mesme dhe ky është Irani dhe po shohim me përjashtimin e Emirateve të Bashkuara Arabe apo të Shqipërisë e Edi Ramës, pothuajse të gjitha vendet e tjera arabe po duan që të afrohen me Iranin, të kenë marrëveshje me Iranin, nga që e kuptojnë fuqinë e Iranit.